Po që ta persona që kjo entourage politik që nga vetën neve nuk janë persona adekuat. A me kuptoni, pra këta nuk e bëjmë, që të problemi, jemi të folë për një, ja, veç pak, jemi të folë për një kasë politike që po e përseris e ka për konsum, se ka që këta dhe në paqen ose luftën, se nuk jonë asë të paqes asë luftës, kjo problemi, me na folë tash për përgatitje për luft, një kasë politike, që në administrimin e tyre, i asë njënës, me na folë tash Albin Kurti, edhe një qeverisje, i ka përtu, përse kom protagonist, edhe ka një hikon, i dështum, me na folë për paqen, O, dërzuat peng me vetë dëshirë. A e ki qartë, o konë zhirë atëm dhe maqit, e kalonu që kënë, ka shku në banet, o arrestu për pikë qefit njeri. A e ki një qartë. Pra, leni këto, kjo këtu nuk mbrot kurti. Për të, ja ku e kemi, unë e kam të gjërë rëfime dhe Halilit. Unë e kom halë një sandë. Ska të kësë Halilit letë. Që më folë për fabrikë municionit. Këta e kalon ushtrin pa buk, a e keni qartë, këta buk së në ngin ushtrin, e po përgatitur për municione mi popallë Serbijës. Na besojmë, si pësede, që mënyra në qëto situata geopolitike s'ka ljuhë në Balkan, në shantëron në qëka nesër, ndodhëm ljuhë botënore së dim, edhe dhe tash, dhe në këtë moment këpo flasim, garantusi maj mirë i kupime të jashën Kosovës është NATO. Kurti ka ditë, po për 4 vjetë e ka minimizuar në tyne. Edhe aty në kajeri ka kalëzume sa është sovran. Kush mund të minimizuar rolin e NATO? Qysh mëre jo, sa e ka pas tensionin në veri, a i ka dhëke këforit e nërkomtarve sa e mi sovran. Edhe në fund u tërheqë. Ta që semi të për ullër, mo. A kini qartë. Sa e sovran, e sa e mbron të i vendin, të kalëzhen ata. Kru që kërë një veprim komplet populist, elektoral, kadret, legjitim është, a i mundu të marshru, kush e hanë forën e kur dhe ta hanë, po kjo marshrim elektoral, semi të folë për këtë punë. Ok, gash, reagim. Reagim, po, normal që reagim, sepse unë e besoj që po bojna problem në krahasimit, unë nuk e konsideroj, unë nuk pajtohu me azrenin, sepse në që se nisi unë piksoj premisa, atër mujna me thonë që edhe ato që ta zëmë të mirqen, edhe ato, sepse është, edhe ato që ka bo zotja Radinaj me ushtrin, ka qenë elektorale. Ata përdor dhe dukta nuk janë aty a parti politike, kur është diçka pozitive, kur është diçka pozitive. E ka bon, se ka thonë. Kjo është po e thotë, edhe e harren të oblerim anaj. Unë e ti, ma të shumë të mirë. As 4 vjetë e flasim prapë, nëse e bon të rriqë në unë. Flasim që se më lënë që tash me folë që ti të ngova, asë. Më falë, po bon, më falë. Më falë. Që se dojna me vokë shtymi, shtymi. Po të ngoj dhe në fundë, unë. Si vis pacem parabellum, që e përdori asë drejnë i maherë. Keni kujdes, keni kujdes. Pëdojnë,